Prezantimi i artit që krijojnë gratë dhe mbrojtja e të drejtave të njerëzit është misioni që për tre edicione radhazi ka festivali i artisteve femra për të drejtat e njerëzit Femart, i cili këtë vit vjen edhe me emër të ri, pasi që dikur quhej Femme Fatale. E ky ndryshim, sipas drejtoreshës së këtij festivali, Zana Hoxha Krasniqi, ka ardhur për shumë arsye. Ishte një diskutim mjaft i gjatë me artiste, me aktiviste, sepse emri ishte fillimisht si një ide, si një ironi për mënyrën se si njerëzit mendojnë që duhet përcaktuar fati i femrës dhe nuk mundet me ndryshu gjanat. Mirë po, mandej diskutum dhe tham, edhe për shkak të vështirësimeve në shqiptim, vendosëm me bërë një titull ma thjesht, ma catchy, që më në mandë ma shpejt, edhe erdhëm këtë propozim që po duke që ju pëlqen njerëz dhe po duke që nga ka bu mirë. Krisjet janë ashtu si qëndrita, ishte performanca teatrore premier në Kosovë nga artistja Deirdre Morris, që vinte nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me të cilën zyrtarisht edhe u hap edicioni i tretë i festivalit Femart. Një performancë shumë interesante që rallëherë e shohim në vendin tonë, e të cilën të pranishmit e mirë pritën me shumë duar trokitje. Artistja Morris tregoi një histori përmes lëvizjeve të trupit dhe pamjes së saj nudo, të cilën e mbylli në një kuti. I feel like I was really well treated. People have been super kind. U trajtova shumë mirë, njerëzit ishin shumë të sjellshëm si dhe shumë mikpritës. Kjo është një hapësirë mrekullueshme, teatri dhe ky festival është i mrekullueshëm. Jam mirënjohëse që jam pjesë e tij. Deri më tani më pëlqeu shumë. Koncepti i pjesës që luajta më erdhi nga bisedimi me femrat e tjera bashkëmoshatarët e mijat në lidhje me shtrëngatat për identitetin e tyre të tanëshëm dhe atë se çfarë do të thotë të jesh grua në të 40-tat në botë dhe në Amerikë. Pra aty ku unë jetoj, por përgjithsisht në botë, si dhe atë se si media trajton grua në një mënyrë specifike. Unattainable to be that person all the time. So and their bodies were washed out in the shores of Japan. It is 2015 in Kosovo. Pas kësaj performance, radhën e kishte Jonida Beqo me poezi Slam, Gjipsi Jo, artiste kjo që vinte nga Shqipëria dhe e cila tha se ishte mjaft e emocionuar që po performon në këtë festival. Femart besoj që ofron një shërbim shumë të rëndësishëm për të rajonin, jo vetëm për Kosovën, edhe për artistët shqiptarë, sepse në të rajonin lëvrohet art shumë kualitativ nga gratë, nga çdo lloj zhanri. Dhe është mirë që ne të fillojmë të punojmë, të network pak edhe të ndihmojmë njëri tjetrin, të kemi mundësim që të bashkëpunojmë më tepër, si specifikisht Kosovë, Shqipëri, por edhe më gjithësisht në rajon. Eksperjenca ime personale është ajo që më bën të jem një grua emancipuar. Në fund të fundit, si që është dhe shpreja që the personal is political. Shqy që tematika e atyre që unë performova është përvërsit se shumë personale, ka një gamë universale në vëmendi, që janë problematika dhe shqetësime të gjithë ne, që kemi paka shumë këtë moshën të brezë. Mirë po, këto nuk ishin të vetmet aktivitetet të cilat ndodhë në ditën e partë të festivalit. Me këtë rast u hape edhe ekspozita Qenia Proteine Bota Sterile, e cila tërhoqi vëmendjen e të pranishmëve. Një numër i madh i të interesuarve kishin ardhur në Teatrin Oda në hapje të këtij festivali. Ky fakt për drejtoreshën e Femart Zana Hoxha Krasniqi tregon se njerëzit këtë festival më shumë e shohin si eksperiencë e cila duhet jetuar. Vetë
Festivali ka ndryshu prej edicion në edicion në cilësi, numër të mysafirëve, ose zhanu prej rajonal është botash, do më patëm artiste dhe nga Amerika dhe Evropa. Kështu që mendoj, na ka bo mirë edhe ndryshimi edhe rritja, vetëm me duke u rritë në këtë mënyrë, duke pranu edhe vrejtje edhe kritika dhe sugjerime, ne jemi aty ku jemi sot. Më festival me i masë e sot që kemi qenë, me përkroje si nga institucionet, nga donatorët, nga komuniteti, dhe para se gjithash me një përkroje tjerë zakonshme prej gjitha artiste dhe pjesmarse cilat vinë nga vendet të ndryshme, aktivisteve cilat kanë orët enkas, sot të zonë gëzoj shumë fakti që shumë aktiviste, kam bua dhe status në Facebook, po shkojnë Fem Mart dhe adin, o bo, diqysh si eksperiencë që duhet më ujetu. E kjo ka qenë qëllimi, unë edhe unë jam shumë mirë njose. Për 6 ditë radhazi në kuadër të festivalit Fem Mart do të jenë 35 aktivitete të ndryshme, të cilat sipas menaxherës së festivalit Dardan Mehmeti do të trajtojnë tema mjaft të veçanta. Në fakt këtë vetë aplikimi ka qenë shumë i madh, sepse kur ne kemi postuar thirrjen në rrjetet sociale dhe përmes emailave, organizatave me cilat edhe kemi bashkëpunuar më herët edhe të rajonit, ka qenë një fluks i aplikimeve anën pranë botës, për atë arsye edhe ky edicion i festivalit nuk është më vetëm rajonal, por kemi pjesëmarrje nga shumë vende të Evropës si dhe nga Amerika. Një zhvillim, një rritje, ndoshta që i ka t'i kalu prishmërit tona, për arsye se këtë vit ne kemi pasë në plan që festivalit të zhvillohet 5 ditë, që shka shenë edhe edicionet e kalune, po për shkak të pjesëmarrjes së madhe të artisteve, ne vendosëm që ta bëjmë 6 ditë, sepse programi për 6 ditë ka në vete 35 prezantime, dhe ku pjesëmarrës janë mbi 100 artiste nga rajone dhe bota. Programi i këtij viti është shumë i pasur me aktivitete të ndryshme, duke filluar nga debatet me tema të lloj-llojshme e deri te premierat e filmave e shfaqjeve teatrore. Ka shumë dveçanta si edicion, do të kesh shumë filma, shumë shfaqe, filma dokumentarë dhe filma shkurtër artistik, do të kesh shfaqe teatrale, do të ketë workshopet të ndryshme, duke fillu workshope për teatrin, për mënyrën e shkruarit, për feminizmin, do të ketë film dokumentar mbi dhunën seksuale gjatë luftës, do të ketë leximë skenike, do të ketë shumë ekspozita, disa ekspozita me fotografi dhe me piktura. Gjithashtu do të jenë edhe panele, të cilat do të jenë çdo ditë duke filluar nga ora 1, panele diskutimi me tema të ndryshme, do të ketë muzikë, do të ketë performancë premiere, e cila po realizohet nga dy artiste kosovare, cila është produksion i festivalit dhe i Art Police, qendra Art Police, e cila është edhe organizatore e festivalit. Do të ketë edhe muzikë, njëra prej njatëve do të jetë dhe Elina Duni me Besa Miftiun, e cila është shkrimtare shumë e njoftun, do të ketë poezi dhe muzikë kombinim. Të gjitha këto aktivitete kanë një koncept, trajtojnë të drejtat e njerëzit, bëjnë thirrje për mundësi të barabarta e për barazi gjinore. Duke marrë parasysh edhe rritjen e festivalit, rritjen e numrit ditëve dhe si nan, kom lonë shumë obligim me anë a shkove të fundit, edhe thësha nëse nuk del ashtu si që kena prit, edhe krit punën që kena bu bashkë me ekipin, me Dardanën, me Odën, me Rezën, Kaltrimin, Skenderin, Flakronin, Stafin, bashkë me dizajnerat, me një shumë njerëz tjerë që janë angazhu, nëse nuk ish funksionu si sonte, ndosha dhe nuk ish dhindë koha dhe përkushtimi dhe dashnia që ja kum ofru festivalit. Sepse këtë festival e bojnë veçan njerëzit, nuk e bën as infrastruktura, as mjetë të cilat jënë siguru, po shpirti i veçant i gjithë njerëzve që janë përfshi. Edhe une nuk du me kur me qëjtë vetën si personi kryesor që qëndrëm rapa ose për para këtë në gjanave, po si një person që është pjesë e një ekipit mrekullueshëm. Drejtoresha e kulturës në komunën e Prishtinës konsideron se festivali Fem Art është një nga festivalet e ralla e cila trajton tema të cilat janë tabu, dhe puna e cila prezentohet
është e një niveli të lartë profesional. Është një festival shumë i rëndësishëm, nuk është hera e parë dhe më thonë që kam vizitu festivali ose kam qenë këtu kur është mbajt festivali, jep një mesaj shumë të mirë dhe jep një hapësirë për femrat, më thonë branda kulturës, por edhe më thonë shtjelon edhe temat shumë të rëndësishme që kanë dikim direkt në shoqëri, më thonë që është shumë e rëndësishme dhe që besoj në është ashtë festivali vetëm që e japë qatë hapsirë për mu diskutu dhe më thonë qoftë tema asaj përket dhe më thonë dhumës brenda familjes, si shampu për e marra, po tema tjera që janë shumë të rëndësishme dhe më thonë diskutohen më rana shoqëni që jo gjithëherë tek ne dhe më thonë japët kjo hapsirë. Ky festival u vlerësua shumë edhe nga regjisorja Blerta Zeqiri, të cilën e gëzon fakti që në kuadër të aktiviteteve të shumta të femart, do të trajtohen tema për të cilat nuk është diskutuar më parë. Jam shumë e lumtur që një festival i tillë ndodhë te ne në Kosovë, gjithka në përbot ka festivalet grave, cilat bohen për gratë edhe nga gratë, edhe jo veç për gratë në fakt, për gjithë po nga gratë. Mirë po, gëzojmë shumë që kjo po ndodhe të ne dhe që nuk është hera e parë, për që është, dhe më thonë, edicioni i tretë. Mendoj që është shumë e rëndësishme dhe po gëzojmë që një prej temave cilat për shembull ka me u trajtu këtë vit është edhe ajo se çka është feminizmi, se të na shumë shpesh feminizmi keq kuptohet edhe mendohet se është diçka për gratë, kundër burrave, mirët, krejt diçka që nuk është. E në fakt, është e vërtet që feminizmi është barazi, po më nej, për të gjithë. Në festivalin Femart kanë ardhur edhe vizitorë nga vende të ndryshme të botës. Ne takuam disa vizitore nga Gjermania, të cilat thanë se është një eksperiencë shumë e mirë. Për këtë festival nuk kam dëgjuar asnjëherë më parë. Mirë po më ka njoftuar një mikeshe imja në Gjermani, e cila më tha që duhet patjetër të vi, dhe ja erdha e po kaloj shumë mirë. Këtë festival e bën të veçantë gjithçka, duke filluar nga koncepti i tij deri te realizimi i temave të cilat do të trajtohen. Jam shumë e lumtur që jam pjesë e këtij festivali. Edhe në këtë edicion numri i vullnetarëve në Femart ishte i madh dhe arsyet e tyre për të dhënë kontribut në këtë festival ishin të ndryshme. Është edicioni i dytë që jam pjesëmarrëse e këtij festivali. Arsyeja pse kam vendosur të jem pjesëmarrëse e festivalit për herë të dytë është sepse është një mundësi shumë e mirë për të rinjtë e Kosovës që shprehen ato që kanë vullnetin e tyre për të bërë diçka, një aktivitet sa më shumë se të jenë, domethënë, sa më të lirë, edhe jo vetëm kaq për shkak se ky festival jo vetëm mundëson vetëm pjesëmarrësit e Kosovës, mirë po edhe të rinjtë e vendeve të ndryshme siç janë Serbisë, Maqedonisë apo edhe shteteve të rajonit. Është domethënë hera e parë që po marr pjesë vullnetare festivalit Femart. Edhe më ka të rejkë dhe më thonë pëse bashkë pëse është vështë për femra dhe më ka interesu dhe më thonë me qenë pjesë e ti me pa se qka për bëhet. Dhe më thonë ka panele, ka aktivitetet ndryshme dhe më ka të rejkë këtu dhe më thonë që me qenë e pjesë marrës aty bashkë me pa se qka për bëhet. Mirë po, drejtoresha e këtij festivali synon që shumë shpejt Femartin ta fusë në rangun e 10 festivaleve më të mira në Kosovë. Pres me mbri me ngrit festivalin në një pjedestal që duhet mandet të i kalohet për edicionin e ardhshëm. Pres të rritet për kraja, po të njëjtën kohë pres që të realizohet një pjesë e planit që kemi pas që brenda 5 viteve të vëmë festivalin Femart në një prej 10 festivalin më të mira në Kosovë. Aktivitetet e festivalit të artisteve femra për të drejtat e njeriut Femart do të vazhdojnë deri më 12 tetor në Prishtinë.